Lideri LSDM-s Zoran Zaev, i cili tre mandate nga viti 2013 është në krye të Socialdemokratëve, paralajmëroi se të martën do të caktojë seancën e Këshillit Ekzekutiv dhe Qendror të LSDM-s, ku siç tha do të dorëzojë dorëheqje nga funksioni partiak. Ai këtë dokument i bëri pas takimit me liderin e Alternativës, Afrim Gashin. Kongresmen në Kongresin Amerikan kanë kërkuar nga ambasadori bulgar në Washington të zgjidhet kontesti me Maqedoninë e Veriut dhe të fillojnë negociatat aderuese me Bashkimin Evropian deri në fund të vitit. 29 nëntori shënohet si dita botërore e fëmijëve dhe dita e Konventës për të drejtat e fëmijëve, ditë ku sublimohen të gjitha angazhimet, përpjekjet, nismat për konstatimin e statusit të fëmijëve në shkollë, në familje dhe në shoqëri. Organizata Botërore e Shëndetësisë tha se është shumë e shqetësuar për rritjen e numrit të infektuarve me koronavirus në Evropë. Duke folur për BBC më 29 nëntor, drejtori rajonal i OBSH-s Hans Klug paralajmëroi se rreth 500.000 vdekje mund të regjistrohen deri në muajin mars nëse nuk ndërmerren veprime urgjente. Ruar shikues, përshëndetje. E fillojmë këtë edicionin e lajmeve. Pas takimit me kryetarin e Alternativës Afrim Gashin, kryeministri dhe lideri i LSDM-s Zoran Zaev bëri të ditur se nga e marta fillon procedura për zgjedhjen e liderit të ri të LSDM-s. Sipas tij, lideri i ri i LSDM-s duhet të jetë edhe mandatari i ri i qeverisë. Muajin e ardhshëm Kongresin e rregullt e ka thirrur edhe VMRO DPMNE-ja. Lideri i LSDM-s Zoran Zaev, i cili tre mandate nga viti 2013 është në krye të Socialdemokratëve, paralajmëroi se të martën do të caktojë seancën e Këshillit Ekzekutiv dhe Qendror të LSDM-s, ku siç tha do të dorëzojë dorëheqjen nga funksioni partiak. Edhe pse paralajmëroi se do të zgjidhet qeveri e re me mandatar të ri, Zaev nuk konfirmoi se trashëgimtari i tij do të jetë Dimitar Kovacevski, i cili e shoqëronte në takimin e së premtes me liderin e Alternativës Afrim Gashin. Dimitar Kovacevski aktuelen Zamjenik Ministër zë Financi. Dimitar Kovacevski është zëvendës Ministri aktual për Financa, është antar i Këshillit Ekzekutiv, antar i udhëtësisë së LSDM-s, dhe në këtë cilësi është i pranishëm. Ai është edhe kryetari Komisionit për Financa, antar i shtabeve të LSDM-s dhe një nga bashkëpunëtorët e mi më të afërt. Ndërkohë më 12 dhjetor në Shkup, VMRO DPMNE-ja do të mbaj kongresin e rregullt partiak, ku do të trasohet rruga e veprimit të arshëm dhe e politikat e partisë, ka njoftuar nga kjo parti. Në kongres do zgjidhet edhe lideri partiak për shkak se mandati i Hristian Mickovskit skadon ka fundi i dhjetorit. VMRO DPMNE vlerëson se zgjidhja e vetme për dalje nga kriza janë zgjedhjet e shpejta, për shkak se qeveria Zoran Zaevit dhe LSDM-s nuk kanë kredibilitet pas rezultateve në zgjedhjet lokale. Kongresmenët Amerikan kanë kërkuar nga ambasadori bulgar në Washington që të zgjidhet kontesti me Maqedoninë e Veriut dhe të filloj negociatat aderuese me Bashkimin Evropian deri në fund të vitit. Shprehen optimizëm se dallimet do të lihen anash dhe do të mbështetet integrimi i plot i Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë në Bashkimin Evropian në emër të stabilitetit afatgjatë në Ballkanin Perëndimor. Në letrën e drejtuar ambasadorit bulgar në SBA, Tihomir Stoichev, kongresmen nga Komiteti për Punë të Jashtme, theksojnë se gjatë diskutimit për Ballkanin Perëndimor, është konfirmuar se vendet e rajonit kanë punuar intensivisht që të zgjedhin kontestet rajonale, të themelojnë demokraci dhe të përkushtohen në proceset e nevojshme politike për integrim të shpejtë në Bashkimin Evropian. Përmes proceseve të ngjashme, tre shtetet, Shqipëria, Malezi dhe Maqedonia e Veriut, me sukses u antarësuan në NATO. Për këto arsye, antarët e Kongresit të dyja palëve politike shprehin mbështetje të fuqishme për integrim të shpejtë të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Shpresojmë se do të lini anash dallimet dhe do të mbështesni integrim të plot politik të Maqedonisë së Veriut dhe të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Antarësimi eventual për të dyja vendet është kyçe për paqen dhe stabilitetin afatgjatë në Ballkan dhe në gjithë bashkësinë euroatlantike. Antarët e progresit në mesin e të cilve demokrati nga Massachusetts, Bill Keating dhe republikanja nga New Yorku, Claudia Tenney, si që për cilë zëri Amerikës, theksojnë se anulimi më tejshëm i progresit të dyja vendeve dritë bëes, do të shkaktoj dyshime mbi angazhimet e liderve perëndimor dhe do t'i hap dyert për ndikimin politik anti-perëndimor në rajon, po së qërisht nga Kina dhe nga Rusia. D
të punësuar në hekurudhat e Maqedonisë, dje janë ndaluar nga policia pas denoncimit se në hapsirat zyrtare kanë gërmuar kriptovaluta, kanë konfirmuar kështu nga Ministria e Punëve të Brendshme. E rastin e ka denoncuar një udhëheqës në këtë ndërmarrje, prej kur ka vëritur harxhime enorme të energjisë elektrike. Detajet i sjell kronika e kolegut Furkan Saliu. Edhe në hekurudhat e Maqedonisë, dy të punësuar kanë instaluar pajisje për gërmimin e kriptovalutave. Pas rastit që të që, edhe një rast tjetër ku persona kanë përdorur objekte në pronësi të shtetit për të vendosur kompjuter për gërmimin e kriptovalutave. Kësaj radhe, dy të punësuar në hekurudhat e Maqedonisë transporti, njëra prej të cilave është edhe udhëheqësi i sektorit, kanë përdorur zyrat e objektit të drejtorisë dhe rrymën që paguhet me para publike për përfitime personale. Një prej dyerve tek objekti i hekurudhave të Maqedonisë transporti është mbyllur dhe sipas informatave që Elsin e ka marrë policia, kjo për shkak se ka pas një aksion policor mbrëm ku janë gjetur disa, siç janë të quajtur riga, që gërmojnë kriptovaluta dhe policia e ka mbyllur derën dhe që në të hënën të vidhët ti të hetoj rastin të shofë se a janë përdorur dhe tjera të kompjutor për këtë qëllim. Presim edhe deklaratën pronuncimin zyrtar të drejtorit të këtij institucioni, ndërkohë po e presim edhe konfirmimin e Ministrisë së Punëve të Brendshme, por ajo që e dim nga burimet tona është e sigurt se ka pasur aksion policor mbrëmë dhe janë arrestuar dy persona. E më vonë, rastin e konfirmuan edhe nga Ministria e Punëve të Brendshme. Me datën 19 nëntor 2021, inspektor të njësitit për krim ekonomik dhe zyrtar policor nga stacioni policor Aerodrom kanë arrestuar personat M.U. 63 vjeç dhe D.P. 38 vjeç, të dytë nga Shkupi, që dyshohet se kanë keq përdorur detyrën zyrtare dhe autorizimet. Duke vepruar në bazë të lajmërimit nga një person udhëheqës në hekurudhat e Maqedonisë transporti, sipas të cilës në një prej zyrave e pajisur me kompjuter është vërejtur harxhim më i madh i energjisë elektrike, me çka kanë dyshuar se kompjuterët po përdoren për gërmimin e kriptovalutave. Policia ka dalë në vend ngjarje dhe i ka arrestuar personat e lartë përmendur. Me qëndrim dolën edhe nga kabineti i drejtorit Adnan Azizi. Nga ana e sigurimit të objektit, brenda kompanisë tonë janë vërejtur lëvizje të dyshimta në zyrat e IT-së, me që është ngritur dyshimi tek drejtori kompetent i sektorit. Me urdhër të drejtori gjeneral të HRMV Transport nga ana e përfaqësuesit tonë, është njoftuar më njëherë policia për dyshimet e këtilla, me qëllim që ata të ndërmarrin procedurat e duhura profesionale për të konstatuar se për çfarë keqpërdorimi bëhet fjalë në zyrat e IT-së brenda kompanisë tonë. HRMV Transport kërkon nga organet e drejtësisë që rasti të hetohet me përpikmëri dhe për personat që kanë dëmtuar kompaninë duke i shkaktuar dëme materiale, ta marrin dënimin e merituar. Kjo është rasti i dytë në vetëm 4 ditë ku prona e shtetit po përdoret si ferm për gërmimin e kriptovalutave. Në rastin e qendrës tregtare të qytetit, policia gjithashtu njoftuan nëpërmjet paraqitjes nga një person, por nuk i mori masat e njëjta si në rastin e fundit. Pas miratimit të ligjit në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut, edhe pjesa e Malit Share fitoi statusin e parkut kombëtar si zonë e mbrojtjes më të lartë. Por me qëllim të krijimit të rrjeteve tek kufitare të bashkëpunimit, shkëmbimi ideve dhe projekteve ishin temat kryesore në konferencën që u mbajt në Kodrën e Diellit. Instituti Ballkanik për Bashkëpunim Rajonal organizoi konferencën rajonale Mali Share per e rajonit. Për të ruajtur ambientin, për të ruajtur natyrën, ne gjatë 18 muajve, domethënë, së bashku me të gjithë aktorët tjerë, domethënë të shoqërisë civile, të institucioneve kështu më radh, kemi hapur një dialog substancial, domethënë, pikërisht në drejtim të shpalljes së Malit Share park kombëtar. Kjo konferencë organizohet në kuadër të projektit të përkrahur nga programi Zviceran Civica Mobilitas dhe në bashkëpunimin me Ministrinë e Mjedisit dhe të Planifikimit Hapsinor të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ne që dëshirojmë të bëjmë me këtë, është që të krijojmë një menaxhim, një rregullsi në aktivitetet në Malin Share. Gjithashtu ka zona të ndryshme ku do të jenë të çfarë definuar. Emi në përfundim ne tashmë bashkë me UNEP-in dhe IUCN ekspertë ndërkombëtar ku e përgatitim planin e menaxhimit të parkut kombëtar.
Qëllimi i konferencës është të sjellë në një vend të zyrtar ekspert dhe përfaqësues të shoqërisë civile nga dy shtetet ku shtrihen malet e Sharit, Maqedonia e Veriut dhe Kosovë. Pas miratimit të ligjit në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut, edhe kjo pjesë e Sharit fitoi statusin e parkut kombëtar, si zonë e mbrojtjes më të lartë. Fakti që ne sot shpallim park nacional i bie që për gjatë shekujve kjo pjesë e natyrës ka mbijetuar kështu si është dhe u zhvillu kështu si është dhe njerëzit e kanë shfrytzuar duke mos e dëmtuar. Tash, për shkak se në botë kudo zhvillimi i teknologjisë dhe zhvillimi ekonomik ka marrë hap të jashtëzakonshëm, ne ndihemi që ndjejmë që mbase kjo bukurinë natyrore mund të rrezikohet nga zhvillimi ekonomik. Dhe është domosdoshme që të shpallim park nacional me idenë e mbrojtjes së vlerave të natyrës në gjithë këtë territor. Kjo konferencë ishte një mundësi e mirë për shkëmbim përvojash, dhënje idesh dhe krimin e rjeteve tek kufitare të bashkëpunimit, gjithnjë duke pasur si qëllim mbrojtjen e pasurive natyrore të Sharit, zhvillimin e turizmit dhe menaxhim më të mirë me parkun kombëtar. Sot në ditën botërore të fëmijëve, ambasada e parë e fëmijëve me gjashi u ka mundësuar konferencë për shtyp një grupi më të madh fëmijësh që të kenë mundësi të theksojnë prioritetet dhe pritshmëritë e tyre nga të rriturit, nga mediat si dhe nga shkolla. Njëra nga kërkesat ishte që televizionet vendase të përgatisin më shumë programe për të rinj, sepse siç thonë, debatet me politikan janë të mërzitshme për ta. Ден сега направивме оваа конференција за да се слушне гласот на децата и да им покажеме на медиумите дека и ние имаме своје мислење и ги гледаме проблемите. Jo vetëm një ditë, fëmijët pjesëmarrës në konferencën për shtyp të organizuar nga ambasada e parë e fëmijëve me gjashi kërkojnë që problemet, mendimet dhe propozimet e tyre nëpërmjet mediave të dëgjohen çdo ditë. Të ketë më shumë emisione për të rinjtë, kuize, gara dhe emisione muzikore dhe edukative. Treba povekja se slushne glasat më tete të bidejke se pak nije smidni në të nashe të drëgjë. I treba bërëm da nise përgjituat nashite pravo. Isak da ima nekoj si edukativni programi, за деца, кај што ќе ги покажуваат своите таленти. Многу сум видел, има некои музички канали и таму само возрастни свират. И мој предлог е да има такви само за деца. Имам там представени се интересни политичарите воопшто. И така да би му желал сите предлоги за сега што ги дадевме, барем дел да се исполнат. Знаеме дека постојано се главна улога одигруваат политичарите, па да имаме повеќе посветено време и ние, децата во различни емисии и дебати. Би било убаво да има секој ден нешто ново, например, еднаш да има квизови, еднаш да има дебати, еднаш да има емисија за децата. Секој ден по еден час на медиумите да биде посветен за, да биде посветен за децата. Presidenti i vendit Stevo Pendarovski, duke uruar ditën botërore të fëmijëve, u angazhua për investime më të mëdha në arsim si kushte për zhvillim më të shpejtë të gjithë shoqërisë. Në mesazhin e Komisionit Evropian theksohet se për fat të keq miliona fëmijë në botë, prej të cilëve 18 milionë në Evropë, ende jetojnë në varfëri dhe distancim social, në rrezik të jenë të goditur më rënd nga pandemia COVID. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Prishtinë ka shpallur rezultatet përfundimtare të raundit të dytë të zgjedhjeve, të cilat u mbajtën më 14 nëntor 2021 për kryetarët e rinj në 20 nga 21 komunat me përjashtim të rezultatit për kryetar të komunës Dragashit e rezultati për këtë komunë mbetet në dorë vendimit të Gjykatës Supreme. Kandidati Partisë Demokratike të Kosovës për kryetar të komunës së Dragashit, Shaban Shabani, ka deklaruar se do ta respektojë vendimin e Gjykatës Supreme, nëse ajo vendos në favor të Lidhjes Demokratike të Kosovës për votat e diasporës, sipas rezultateve përfundimtare zyrtare të shpallura nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë. Partia Demokratike e Kosovës ka fituar në 8 komuna, duke ia marrë lëvizjes vendvendosje Mitrovicën dhe Prizrenin. PDK-ja ka fituar po ashtu në Drenas, Kançanik, Vushtri, Mitrovic, Skënderaj, Hanta e Lezit dhe Ferizaj. Ndërkaq që Lidhja Demokratike e Kosovës me Përparim Ramën ka fituar garën më të rëndësishme, atë të kryeqytetit, duke e mposhtur Arben Vitin e lëvizjes vetëvendosje me 1603 vota më shumë.
Krahas Prishtinës, LDK-ja ka arritur të fitojë në komunat e Fushë-Kosovës, Istogut, Vitis, Junikut, Pejës dhe Lipjanit. Edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka fituar më shumë komuna se sa lëvizja vetëvendosje. Partia Ramush Aradinaj fitoi në Suareke Deçan, në Gjakov, Klina e Rahovec. Nga Partidi Jo Shqiptare, Lista Serbe ka fituar në 10 komuna me shumicë serbe, ndërsa Partia Turke ka fituar në komunën e Manushës. Pas shfalljes së rezultateve përfundimtare, në afatin brenda 24 orëve, subjektet politike dhe kandidatët për kryetar të komunave do të mund të paraqesin ankesat e tyre në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. Kritika të forta kanë drejtuar deputetët e opozitës për qeverinë e Albin Kurtit. Sipas tyre, kryeministri dhe kabineti i tij janë fokusuar shumë në zgjedhjet lokale dhe kanë çuar në kuvend një numër tepër të vogël të projektligjeve. Të dobët e cilëson opozita kosovare punën e legislaturës së kuvendit, që nga koha kur u betua qeveria e Albin Kurtit, deputetët e forcave opozitare thonë se numri i projektligjeve të paraqitura ka qenë tepër i vogël. Është pritur se kjo majoronë do të ketë një dinamikë të madhe të punëve në kuvendin e Kosovës. Por këtu jemi zhgënjur thellësisht, domthonë ka një ngatësi teje të madhe në të gjitha punët të cilat ndodhin kuvendin e Kosovës. Edhe në procesin e ligjbërisë jemi jashtëzakonisht mbrapa. Mendoj që ka ngjecje të theksuara në miratimin e ligjit, në propozimin, në trajtimin e tyre në për komisionet për kace, dhe mund të them që nuk kompondo një impact pozitiv në miratimin e këtyre ligjeve. Si pas opozitës, Kurti dhe kabineti i tij u fokusuan të zgjedhjet lokale, që rezultuan një goditje e fort për lëvizjen vetëvendosje. Për këta 8 muaj, nuk mendoj që ka krijuar kushte për qytetarë dhe ka implementuar atë projektin qeveritar që me bum e ka proklamuar dhe mendoj që është kon një mashtrim dhe kjo u vrejt edhe në zgjedhjet lokale që ka marrë një goditje shumë të madhe, qytetarët kanë menduar ndryshe. Po ne duket këtu që e kemi një qeveri dhe një legislaturë si duket të papërgatitur për këtë rezultat cilin e kanë marrë në zgjedhjet e shkurtit. Të zhgënjur me qeverinë e Albin Kurtit janë edhe qytetarët kosovarë, të cilët në një sondazh e cilësuan të dobët ose shumë të dobët punën e kabinetit qeveritar. Shtatë persone janë lënduar gjatë protestave të mbrëmshme në Holandë, pasi policia ka hapur zjarr drejt protestuesve, të cilët protestonin kundër kufizimeve të Covidit në vend. Kryebashkiaku i Rotterdamit mbrëmjen e quajti orgji të dhunës, për arsye për të cilën policia ka qenë e detyruar që të mbrohet. Holanda këtyre ditëve ka shënuar shifra rekorde të infektuarve me Covid-19 dhe është në fuqi karantina e pjesshme. Herët në mëngjes pas protestave të dhunshme në Rotterdam, kryebashkiaku Ahmed Abu Taleb para gazetarve konfirmoi se në shumë drejtime policia ka qenë e detyruar të nxjerrë armë që të mbrohet nga protestuesit në zonën tregtare qendrore, ku kanë ndezur zjarre, kanë hedhur gur dhe mjete pirotehnike drejt policëve. Kanë gjuajtur drejt protestuesve, katë lënduar, gjatë dhunës janë lënduar edhe disa policë, janë arestuar 10 persona, pritet të arestohen edhe të tjerë, pasi të analizohen videopamjet nga kamerat e sigurisë. Fotografitë e trazirave tregojnë një makinë policie të djegur dhe një tjetër me biçikletë të shtyrë përmes xhamit të përparëm. Turma u shpërnda vetëm pas mesnatë me topa ujë dhe ndihmën e njësive policore që vinin nga qytetet përreth. Këto konsiderohen si protestat më të dhunshme që nga fillimi i pandemisë, në të cilat kanë marrë pjesë edhe huliganë të futbollit. Një televizion lokal tregoi pamje që tregonin si një person është qelluar, por për momentin nuk janë dhënë detaje zyrtare. Është hapur hetimi pavarur për gjuajtjen me armë drejt policëve, që është një praktikë e zakonshme në vend. Protesta, në të cilën qendra e qytetit të Pukur u shëndrua në një zonë lufte, siç përshkruhet nga një politikan vendas, erdhi pasi qeveria njoftoi ligj të mundshëm që do t'i lejojë bizneset të kufizojnë sistemin e kalimit vetëm për njerëzit që janë plotësisht të vaksinuar ose e kanë kaluar COVID-19, por jo edhe për ata me test negativ.
Pas pauzës dy javore për shkak të ndeshjeve kualifikuese për kampionatin botror, të dielën vazhdon kampionati vendor i futbollit me ndeshjet e javës së 14 të sezonit vjeshtor. Derbi të kësaj jave konsiderohen ndeshjet Shkëndija Bregallnica dhe Struga Trimlum Rabotnički. Të gjitha ndeshjet do të zhvillohen të dielën me fillim në orën 13. Stadiumi i qytetit në Struk është vendi ku mejdanin do të ndajnë dy skuadrat pretendente për pjesën e epërme në rendiqen tabelore, pra Struga Trimlum përball ekipit Rabotnički nga Shkupi. Futbolistët e Strugës të vetëdijshëm për rëndësinë e kësaj ndeshje thanë se vetëm me angazhim maksimal mund të arrijë suksesi. Ndeshja kundër Rabotnički do të jetë një ndeshje shumë e rëndësishme për ne. E kena analizuar kundërshtarin tërë javën, jena shumë motivuar, shpresoj që të zbatojmë urdhat e trenjerit dhe t'ja dalim me 3 pikë, pa 3 pikë mbeten në Strug dhe të vazhdojmë me ecuri pozitive. Një sfidë e vështirë në xhiron e 14 ka edhe Renova në transfert kundër Borecit në Veles, por sulmuesi Remzi Faik Selmani shpreson se kësaj radhe do të kthehen kryelart. Këtë ndeshje kemi kundërshtar Borecin si musafir, normalisht do të jetë një ndeshje e vështirë. Ne jemi përgatitur të jemi fokusuar për të nxjerrur rezultat pozitiv. Po marrë parasysh ndeshjes terenit, që sfida të jetë sintetike atje, do ta kemi pak të vështirë, po do të japim maksimumin që fitojmë 1 pikë apo 3 pikë si musafiri Borecit. Një ndeshje që tërheq vëmendjen është sfida mes Shkëndijës që aktualisht ka 21 pikë dhe Bregallnicës me 22 pikë. Lideri në tabelën e klasifikimit FC Shkupi është mysafiri e Pelisterit që mban pozitën e fundit me vetëm 4 pikë. Në dy takimet tjera të kësaj jave takohen Akademia Pandev Tikveshi dhe Skopje Makedonia Gjorçe Petrov. Të gjitha ndeshjet zhvillohen të dielën në ora 13. Dhe krejt në fund, ju rikujtojmë titujt kryesor të ditës. Lideri i LSDM-s Zoran Zaev, i cili 3 mandate nga viti 2013 është në krye të socialdemokratëve, paralajmëroi se të martën do të caktojë seancën e Këshillit Ekzekutiv dhe Qendror të LSDM-s, ku siç tha do të dorëzojë dorëheqje nga funksioni partiak. Ai këtë dokument i bëri pas takimit me liderin e Alternativës, Afrim Gashin. Kongresmen në Kongresin Amerikan kanë kërkuar nga ambasadori bulgar në Washington të zgjidhet kontesti me Maqedoninë e Veriut dhe të fillojnë negociatat aderuese me Bashkimin Evropian deri në fund të vitit. 29 nëntori shënohet si dita botërore e fëmijëve dhe dita e Konventës për të drejtat e fëmijëve, ditë ku sublimohen të gjitha angazhimet, përpjekjet, nismat për konstatimin e statusit të fëmijëve në shkollë, në familje dhe në shoqëri. Organizata Botërore e Shëndetësisë tha se është shumë e shqetësuar për rritjen e numrit të infektuarve me koronavirus në Evropë. Duke folur për BBC më 29 nëntor, drejtori rajonal i OBSH-s Hans Klug paralajmëroi se rreth 500.000 vdekje mund të regjistrohen deri në muajin mars nëse nuk ndërmerren veprime urgjente. Këtu e përfundojmë edicionin informativ. Unë ju rikujtoj se për më tepëri mund të klikoni edhe në veçfaqen tonë klanmacedonia.mk, në kanalin tonë në YouTube, si dhe në rrjetet sociale. Ditë të mbarë.